Pikë që janë qenë që ju bisedova parë, dhe më thanë, që Safe Travel Destination, shteti, organizata e qëndetit, i ka na, dhe më thanë, normativet e vete, dhe më thanë, që janë, pa marrë shemë, dhe më thanë, në plash një qadrë, dhe tjetë, lërë qadrë, dhe tjetë, minimum 4 metra. Kuse, në nësine kena marrë, dhe më thanë, projekt dhe kena përpunu, i kena shtu edhe disa detaje që të arrisim sigurinë edhe ma tepër, edhe normalisht besoj se ishte kam të mështueshme për këtë punë.